Punojnë si të policisë bashkiake u shfaqen sot në zyrat e frymësore demokratike për të marrë në zotrim mjediset që ajo ja ka dhënë me qira kësaj force politike e që sipas bashkisë tani më duhet të liroheshin. Pasi ka debatuar me punojnësit e policisë bashkiake, kryetari për Tiranën i FRD-s Sali Shehu i ka telefonuar presidentit Ilir Meta, i cili i ka mbritur aty brenda një kohe të shkurtër. Ndërkohë që të dy kanë hyrë brenda, aty ka nisur përplasja me spalve në të cilën është përfshirë dhe vetë kreu i shtetit. Dili për jashtë, mos kroni probleme, kaj me thënë, që do shëjmë burg me dorët e mia, kaj me thënë. Më pas presidenti Meta, duke komunikuar me gazetarët, tha se veprimet e bashkisë kishin sipas tij synim për të dhënuar fizikisht, po për të dhënuar edhe psikologjikisht çdo forcë opozitare e cila synon të konkurrojë në kushte të barabarta në zgjedhje, duke keq përdorur bashkim band, kjo është bashkim band. Bashkim band, padyshim që është tepër irrituese dhe është i palajmërim për të gjithë qytetarët shqiptar për përpjekjet mafioze për të vënë dorë mbi votën e barabartë, mbi proces zgjedhor me garanci dhe me integritet. Presidenti Meta përdori sërish tone të forta ndaj punonjësve të policisë. Po e palajmëroj edhe herë gjithë policë bashkiak e policisë shtetit. Zbatoni ligjet. Të mos përfundoni si policë të Mubarakut nën këpucët e popullit shqiptar. Kaq. Frymëre demokratike ka qenë në aleancë me socialistët në pushtet, një prej nën kryetarëve të bashkisë është aktualisht përfaqësuesi i kësaj force politike. Por për zgjedhjet e 25 prillit FRD-s së fundmi ju bashkua koalicionit opozitar, një vendim që duket se ka krijuar përplasje të brendshme dhe që çuan edhe në dorëheqjen e kryetarit të saj, ish-presidentit Bamir Topi. Bashkia pretendon se fryma e re demokratike po qëndronte në mjedise prej 3 vitesh për teja fatit dhe se kërkesën për lirimin e zyrave të dhëna me qira prej saj ja ka dërguar dhe shumë forcave të tjera politike. Përfaqësuesit e FRD-s treguan sot se shkresa dërguar asaj ishte pa vul, pa numër protokolli dhe pa emrin e titullarit që kishte lëshuar urdhrin. Duke folur për disa media vendase, kryebashkiaku Erjon Veliaj përdori tone denigruese ndaj kreut të shtetit dhe tha se rruga normale nuk është ajo e dhunës, por e ankimimit në institucione, përfshirë dhe gjykatat. Për situatën e krijuar, reaguan edhe forcat e tjera opozitare. Hakmarrja është i pari më dalluës i Edi Ramës në këto 8 vite. E pa diskutim, kjo është dhunë ndaj opozitës. Është dhunë ndaj mendimit lirë. Por kjo nuk na trem, asë nga shkura jonë. Sepse dhuna ka qenë e vetmja alternativë që ai ka patë për shqiptarë. Nësë alternativa jonë është alternativa ndryshimit. Për Zojnë Amerikës, Armand Mero, Tiranë.